Pas dy muaj ish me radh në rritje, depozitat në para Nigeri janë rikëthyërën rënje, e sinjalizën shifrat më të fundit nga Banka e Shqipëris. Kështu, depozitat në para Nigeri kanë zbritur pra 1.28 trilion lekve në shkurt nga 1.295 trilion lek që ishin në janarin e këti viti, në rënje me 1.2%. Nga analiza e shifrave rezulton që kjo të jetë, rënja më e madhe që për prillit të vitit 2020, kur depozitat kur me 2.8%, por aso e ishim në kulmin e pandemisë, dhe në një kontekst krejt tjetër në shumë aspekte. Nëse do të përjashtonim prillin e vitit 2020, duhet të kthehemi pas në kohë deri në prillin e vitit 2008 për të parë një tkurrje më të lartë se kjo e shkurtit të këtij viti. Edhe aso kohë e konteksti ishte krejt tjetër për shkak të krizës financiare globale. Në vlerë shifrat flasin për 15 miliard lekë më pak në banka gjatë shkurtit, krahasuar me janarin, që përkthehen në rreth 132 milionë euro më në vetëm një muaj madje kjo tendencë të kurjes së depozitave gjatë shkurtit është vënë si për ato në lek ashtu edhe për ato në valutë. Sa i përket depozitave në lek, shifrat flasin për 550 miliard lek në shkurt nga 556 miliard lek që ishin në janar, pra në rënje me 1.1%. Depozitat në valutë ndërkohë kanë zbritur pranë 729 miliard lekëve nga 739 miliard lek që ishin gjatë janarit të këtij viti në rënje me rreth 1.4% por për këtët fundit, ndikim ka edhe kursi i këmbimit, duke qënë se për arsye statistikore, shprehen në monedhen vendase. Të dhenat të tjera si në dritim të depozitave, ashtu edhe në dritim të agregatve monetarë si janë se në rritje janë depozitat me likuiditet lartë, sidomos në lekt, që ka do të thotë se kursimet ka në rënë, por janë rritur depozitat të cilat i mundësojnë individve dhe biznesit që të qarkullojnë me lehtësi parane tyre në ras se ju nevojitet.